Besnik Pjetri, autori vrasjes së babe birë me të cilet ka patur lidhje familjare, është arrestuar mëngjesin e kësaj të premte. Krimi rëndë ndodhi rreth orës 23 të mbrëmjes së 29 gushtit në fshatin Gryk Zezë, ndërsa viktimat janë Pjerin Perjaku, 56 vjeç dhe Gent Perjaku, 32 vjeç. Dyshohet se Besnik Pjetri vrau baban dhe vëllain e ish-gruas pasi nuk e lejonin të takonte dy vajzat. Mbështetur nga inteligjenca informative si dhe fal ndërhyrjes profesionale nga shërbimet e RNE-s, u organizua dhe finalizua operacioni policor i koduar fundi i arratis, zhvilluar në një terren me kushte teje të vështira gjeografike dhe atmosferike. Si rezultat i këtij operacioni, fal kërkimeve të pandërprerura dhe ndjekjes intensive duke përdorur forma dhe teknika speciale hetimi, u bë mundur lokalizimi në një banesë të braktisur në fshatin Kaqinar të Mirëditës, si dhe kapja e vënja në pranga e shtetasit Besnik Pjetri, 49 vjeç banues në Troshan në Lezhë. Gjykata rrethi gjyqësor Lezhë i ka caktuar 49 vjeçarit në mungesë masën e sigurisë arrest në burg, pasi nga veprimet e timore të kryera në drejtimin e prokurorisë së Lezhës, rezulton se 49 vjeçari me datën 29 gusht, për shkak të një konflikti me familjare të ish-bashortës së tij, ka vrarë me armë zjarri shtetasit. Pjetër Perjaku dhe Gent Perjaku, babe birë. Ndaj këtyre të fundit u qëllua me breshëri plumbash, sa po kishin hyrë në oborin e banesës së tyre dhe nga plagët e marra, gjetën në vdekjen e menjëhershme. Policia e cila mbërriti menjëherë në vendin e ngjarjes identifikoi autorin, por pa arritur që ta prangoste. Besnik Pjetri, banues në Troshan në Lezhë, pas krimit është larguar duke shpëtuar kështu policisë. Babe birë ishin kthyer të hënën nga Italia ku jetonin prej shumë vitesh, pasi kishin patur një dasëm në vendlindje tek disa të afërm të tyre. Siç duket, ish-dhëndri ka ndjekur lëvizje të objektivave të tyre dhe sapo janë kthyer në banesë është afruar dhe ka qelluar me breshëri plumbash. Pjetri, i cili ishte babai i dy vajzave, ishte i divorcuar prej më shumë se 6 vitesh nga gruaja e tij, dhe që prej asaj kohë kishte patur konflikte të vazhdueshme me ish-gruan dhe familjen e saj. Madje për këtë çështje ishte arrestuar dhe nga policia në Itali dhe kishte qëndruar për rreth 2 vite në burg. Pjetri pretendonte se familja ish-nuses së tij i kishte borxhe dhe nuk ja kishin kthyer, ndërsa së fundmi nuk e kishin lejuar të takonte as vajzat, çka dyshohet të jetë bërë shkak edhe për krimin e rënd.